Hapim emisionen. Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takohemi prap në një epizod të ri të Ministrisë së Shëretit. Me mua sot janë tre aktorë shumë të njoftun në studio. Simoni, Agenta dhe Hasan. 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 Jo, së mërënë. Mërënë, të. Në largo se si e ndalli. Ullu, ullu. Hasani, veç aktor jo. Në pas bon aktore, kishë bon e herë dhe në i rëll tjetër, jo veç mi gjën bibë. Po veç a ke po aty komentet, mi gjën bibë ma i forti, mi gjën bibë ma i qarti. Ka qëtë account fake, po gëtë. Jo. Po të mëntëm për vete. Hasan, kalëzëje vetëm. Da? Një rëmba! O e koha një karakter që veç unë e di që e bënë veç, shumë e bënë, smut për unë, Shqiprit. A i ke shpit. Për ka shpia një. Ku shpit, a i? Në Roma, shikus në rëmë, mirë si e gjetëm edhe një edicion të ri të Ministrisë së Shëretit, me mua në studio, është në skenë, është Lutra, Goshi, Tanushi, Simon Tanushi edhe... Argentina. Argentina, Argentina dhe, që a? Se je përdojnë, je rallu. A, besoj. Shkova se ashtu, kështu s'pjo vy. Rullet një asë këmbej. Okej, Hasan, ollë të lutam. Atëher. Hasan. Pa. Sonte, ty jemi gjabib. Si gjithë për ti, jemi shumë kalëgjohës. Okej. Atëher, Flutër, ke marrë shumë komplimente për javën e kalume. Po, si. Kështu që skenaristit ka shpërbly që edhe këtë javë, do t'jesh Minirja. Oh, Minirja. Edhe Argjenta ko ka Selveti sa të vëmë. Normal, Selveti, ndërsa talenti në kraun të në të majtë, është Simon Tanushi, skenariste dhe aktori mirë një orë, falim deret. Sonte përveç se do të jetë Izeti, do të jetë edhe Martini. Që kjo është aktor, Hasan, që është dy role, njëtë në bisat. Veç Izetin e ka lujtë shumë fërta. E vërtet, ja, dhe neve ambasatës nga ka pëlqyë. Sonë të me tri rëllë më duke, pak më erëm faqë shtu, a që shtu aje? Na shta na një surprizë e ka rujtë. A shkum? Hajde. Vesh du një këti qa me bo, ka tash. Atëherë, këshia jëtë është të eshit shpinë, Hasan. Edhe ka këgja në ofertë mirë. I ki do pare nej, të cilat kanë marrë me t'i lypë disa bërgjli, veç me ngu ambasadën, nuk i e përbërgj të pare, po i runë për që të shpinë. Okej? Shkojmë. Në koftë Minirja gjallë, t'ja ka prish krejtë. Që mërë, e mërë që më t'ka përtejnë. Atër njëzin a këthy me falendrimin e mbështetësve të emisionit toni, kini pavesh reklamat para prakesht ose ishenim mas këti ti prezentimi, si do që tjetë, shkojmë me sponsorin tonë që është kryesore për këtë javë, është VBX 44 nga kompania Peskall, nga laboratori austriak që është të shërbyn në Kosovë. Sezona a gripin o ka fillu për mos me tra gripin, mos me pas nevoj me shku të doktorës e pëthuj ma doktor të Kosovës, kështu doktor të ashton, s'keni nevoj me shku të mjeko, i merë një 15 pika dhe 20 pika në dit, e ki imunitetin më të fortin në botë, është doktorë kryesor për imunitetin tanë, është VBX-i për këtë këtë sezonë. VBX? 4-4. Faleminderit shumë Peskollit për mbështetje që e për emisionit tonë, për me dalë të një kompanija re që është e Arben Aliut, një shqiptari sukseshëm me një bashkëpunëtor të vetin që jeton në Zvicër me kompaninë të në Gjigonde Home Print. Qka banë Home Print? E, Home Print, po bëjke vizit karta bëtësit, reklama, majicav, teshav, pëntërijës, firma t'juve që alos dini ku me shku mi bashkë, këni tu Home Printin, Gjinevë, Zvicër. Këtë gjalli është gjalliri, është i vitijës, bravo i këftë. E, adresën e ka www.homeprint.com.ch. Plus 4-1-7-6-2-2-2-6-3-9-0 dhe i dyti, plus 4-1-7-6-7-9-9-2-0-0. Për me kalute Miliona Estetik, e cila është një qendër estetike ma e madhja në Kosovë, e cila ofron këto shërbime, filler, botox, mezoterapi, e shumë tretmane të tjera për pastrim të ftyrës laser për eliminimin e përhershëm të qimeve, lifting të ftyrës pa operacion, kirurgji të hundës pa operacion, dhe shumë të
pajisje të tjera të dobësimit për më shumë informata mundi me kontaktu Miliona underline estetik në Instagram, po ashtu Miliona estetik e cila gjendet në Prishtinë në Ulpian përballë postës. Faleminderit fitores për mbështetjen që nga fillimi i Ministrisë së Qytetit. Apo ka të shkallë që këtë hërë Tanteki? Tanteki është kompani që funksionon në Lucernë të Zvicrës, që miret me metal bau, glase bau edhe tor teknik. Tre vlazën shqiptarë të tanoshme që punojnë Zvicrë, gjemë punëtor, gjemë zot me kompaninë e tyne matë modhen këtë Zvicrë, gjithë shka nga metali, gjithë shka, ama gjithë shka, të janë njës prej gjilindera, të janë njës prej dyre, të janë njës prej balkona, të janë gjithçka nga metali, shka punohet, estetik, rreth shtëpisë, rreth zyres, rreth ndërtesa, u të mëdhoja, gjigande, shka bohen, metal bau nga Tantek i kryjnë të shërbime, për me dollë edhe te glase bau, një shërbim tjetër që ofron Tanteki, gjithçka nga gjami, si mrena shpije, si jashtë shpije, gjithçka glase bau. Ja, bom dikuj pa api mrena shpije taj shë. Jo, pra, a di që jënë dollë do balkona shumë të mirë me gjamë që i bëjnë, që ato i punojnë. Glase bau jo në qatë. Glase bau. Edhe torë teknik, të gjitha shërbime që doni dyrt e hymi, o dyrt e shpia, o dyrt e banesa, o dyrt e firma, o dyrt e garajda, o dyrt e oborët, me teledirigjus, mos me shtryp me ashtjelderen vetit, me shtryp me dalë me himrena. Vëlla se më në ngru në askur gjo. Mes me zgotë ma shumë më në për fund, po du mi falinderu kështu, po du mi ju thonë bocit, krej qëta shka i njështë, zëtë ju dhosh bereqet, kur mës që hupë. Faleminderit Homeprint, Tantek, Peskoll edhe Miliona Estetik. E, vallohi, mare da Shamir. Vallohi, ndosha për të thëmë. Vetë pike na fojët na. Vetë se na ti vëtuj, na. Përtet shumë se së është i zeti. Na ti vëtuj, na i kina fojët. Po, tani 4 vjetë për në imullin për të të kërkë. Po, se që 20 vjetë me qëta pisa e në të poshtujë. Po, që shpo mu shumë men, një herbre me thonë që s'po du me avdhëm votën, këtyjnë se këta nuk e dinë, as ka unë njëri, as ka unë gjonja, këta janë ma zi se gjonja. Ma lojnë në kërës, dalë se së më lenë votime. Sa ki mu dalë, bu? Unë është këje prishë votën për ta, nështë për mërë. Po, jo, ti gjithës, nuk është situata e në favorin tojnë, po kanë thonë, pa marë Gjakova, mjullë heqë venjin, këto përparim, s'ka. Jo përparim e kjo këshia që, përmene kështu. Se Gjakovari, kur nuk qëtë pushë për para, pa ja pa fitimin për masë. E di. A, a ti din? E di. Normal. Valohi edhe në që ditë janë se... Sa puna për doki, e rëniku. Uj, njën, sa puna. 35.000 në fabrika pënëjshin. Në zbaj gore, a? Pashtë pashka jarin. Së në njëri lemi, ka nërë, dhe qani, jam blani. Kuj pashka në ti? Thash, kofën qëfore e penë. A jo, pa ndjejtë shumë, a? Ja, të një kofë e pepinë. Po, po, po. Po, po. Api dënë që të dëllullet vërë, vikim. Po, ho, shlepit i ka një. Shlepit i qëtë kafka, që apë dora. Pa ndjejtë. Ja, pa ndjejtë. Po, dhej, ka që në ngëmë. Një gëmë. Pim ka një kofë e të i qëmë kjo të bëndëmi, zë dëkë si. Salon, ma salon, të shumë. Në cirkulor ishtin, i prejnë keqë. Nësë bërë, hola, nëse prej hozët i pregishtat. Jo, je, kërë ja ku morë të abiotin kështë dërën e di për të kalëzaj të rejë salomat. Hëllë si në fabrikë. Nga kujshi, po ima, i nga mërë ti kujshi, po s'kina farë t'hine dalën. Kajt e ki grunë. Vrapqicit. Vranicit? Vrapqicit. Vrapqicit të ekërnë. Të familjes Hajdini jim. Ani, mi ju mërkosh. O, zë që akon qef me atë grunë tonë që fëllë, qështu, fartë, o, zë të mpëlqenë, bëllë më nëna, me kofju pas po moj. Një herë ka pas për hukja, qështu, e rrët lëgua, minë zë që akon drejtë u. Gjakovarë, janë unikat e në botë, s'fëllë kush edhe s'ka kush qëndrim, së ku Gjakovarë. Dikatë njëmë, ha? Pëvallohin, pëtë kallëzaj kurdela e jëtë janë, derë. Për që ta shtidi herët, të në regen, që ka moft, që ka vesht, të lënjotë, që shfrizurën, zemra më plos pinotë. A për njëgatë në të shka? Po rrim, po rrim, po pim, po. Jo, jo, s'kom ku. Se më reshti ku? Andeje shumë, s'kom ku. Smija që shjoni me? Ndo, që ne? Se për të thotë s'kom vakta ti në shkëllë. Po ju në zë, një me, apo shkëni në shkëllë a në zëmë tash? Po kajloni me zëmbi. Nuk thuhet zombi. Ma garë, ka të nërë. Nuk thuhet zombi.
Zëm, i thujnë, zëm. O, që katër sahat tënë t'jen hinë shenef në dalet, jë me dol, me qatë farë zume, me dol, adin se më ka kopë, me dol jashtë, që po moj hi, në shenef s'po moj kë. Kollimi, edukimi, ka sakrificë, normal. Po këse ne? Se, vojnë, jena... Me me lozëm. Jena... Më t'i kujshi... Po, po pëse një mes po vjerë mërë me nejtë, për qef mërë me nejtë t'u kujshia këtu. Që një 100 vjetë jena kujshi i zvjerë, misë për festa kër vjerë. Qika ta t'u kanë martu? Nga, që ka zoj për shajnë morë. Hajte, fëllë, fëllë, të shamirë. Ti, ti për kanë zonë që jena kujshi më t'i... Po gejlin, nga. Jo, për dini që unë jo me i rogë të arsimit rënëjën në Kosovë. Ku është bre qaj arsimit, të në dhe këtë konkuron me punu? Gjeve mu e litet, nga. O nuk e kajme në life kjo. Mi mirja jam. Nga e tashi. Fëmija mu kanë rrit, janë shkollu, më forësat mija krejt besa. Fakultetin e kërin gjalli madhë, magjistër. O, magjistër ko ka. Magjistora, kry, a këshyr fal? Jo, jo, nga, oj ka të nërë. Magjistër është titull akademik. A përdi, fakulteti, magjistratur është. Fil për fundi. Që shtë më njerë për vjena? Gëm, për thatë kë, për thatë. Po? O, po. Ha, pip. Për thatë kë. A për ngonë ka dojnë? Në podrum për thatë të kina. Gjalli dytë magjistër. Që ka qa kryte? Gjalli madhë. Po. Edhaj, shkencët politike magjistër. Magjistër. Qika e ka kry fakultetin, magjistraturën edhe i provim doktoraturë. Ku ku doktoresh? Po është zëtina doktoresh ka ka boa. Sanitetë është ta? Jo, jo. Bëllë për nekësia ju kemë që të ngatë se që këfar virusit ashtë asë këmë. Katonarë. Mike. Nga, dizajnin e ko. Nga, shumë një që ku ka qika jotë, ha? Kësi sanitore, adin. Po bo më që të gjithë. Magarë. Në henë në gjimë. A për ingojnë? Magorë. Shtinë ty se të kallë. Falë o kollë, asë, o, të shamirë, falë. Pak i pas në për kallë zësh këjshise, Magorë këjshisë burë të plakë. Në me pësë në ligonë, ishë i gjysë orë, jam njësë mi ju kërëzu t'i shka, ku marë për i halë, kam halë, pëse ka marë. Kërëzë, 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 unë e fa me ka kryë edhe i provim, mi kryë doktorat, ure ju funit doktoresh, a i në më nërmal, design marë, design ko, drejtimin design, edhe i provim doktoratur. A të mërë vetë. Po s'pegjojnë punë. Po. S'pegjojnë punë kërkurë. Rrugat i dëpta. Su m'peshtin t'i kështil kështu në përmarketa. Nuk po. Se këtër të pija mnetë të cak e këshyrë se e kumpo një venç. Lje mërë fëgjë me se barë reklama gërë. Nga këtu. Pedu mi shi shpinë. Se pedu me dalë jashtë. Fëmija s'pehin punë kërkurën. Pare s'pekon Kosovë. Perspektivë s'ka. Gjakovarë s'pimarin po shtetin. Halja. Pedu mi shi shpinë. Me du më shku më rënu dykun tjetër, me dal me jetu jashtë vla. E si ku shi, normal që më takon marrë me dve ty. A mes je interesu më pashabocin mi ble shpinë e jaranit tanë ku shis? Po dënë, për se juve Gjakovarëve ju kanë venën me dal jashtë se rëni për socialit edhe ashtu ja u kakojt luk-lukin anë dënë. Ka të marrë ti me s'fëllë ma shumë. Bajnë e dërtë. A minire e ko memnin. Po, bajnë e dërtë. Më të gotë të dashamirë me shqitë, se shpia shqitët për zërë. Shqitët për e pasmuje, nuk shqitët kështu për lukë. Po qka me bonë a dërtë për shpitonë, ti shë që pashtë. Ja, nuk kam nevoj, a thoa bonë a dërtë me gru. Faj me gru, e më kardzonë ma vojnë. Nuk asë, ja, nuk asë, nuk kam nevoj me bonë a dërtë me gru. Une, në fund, vindu si vetë, vetë shka të thamë bonë këto, jo gruja. Për në pëllqenë se ka burra këto, bravo. Po pra. Bravo. Eh, shë po thupisht, Nike. Je. Spetashes shtrejt. Me së gutë. Qa një me shë? Ha? Nuk për shesë shtrejtë. Por gjyë, sa kam investu në to? Po, ba. Qa u ma, ba, që nuk më një ba të parën. 200.000 evra e kështi në shpedi. Nuk ka, nuk kam, nuk kena. Se pur. E vërtetor, 200.000 evra e kom shti në to, po me do mi shqit për 100.000 euro që je ndërëso mi morë. Ku ishi ty të konë mos që me stabi që tërkonë. Kur qysh për ma qëtë matematika, 200.000 euro shpinë, so magjistori, so doktëri, krejt me një rëk të arsimit, zëti hajre boftë, vëlloj bëllë mirët pas kam pagu, me mgu mu se shetë rinë që të. Në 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 në
Mina me shkel në qofë, se kjo më është kaka. Kaka jërë, heqë. Kaka rrujna. Ka jo, ti me rru, mami rruj e bëthën tonë, që të ka mush me lesh. Ti s'ki nevoj, se kja rrun gruzve, të kë ajo gruja vetë ti. Po, më zga bë... Po, kaj, fishni, kës po kam me blibica, o ta shdi, me në ta shajt në snopë. A vendos në e sana jo? Jo, jo, ka dollë, pret, më si jep zërë. E blinë, qatë shpi, veq e harën një qohin me minirën. Krej gjini ato shku të ble shpia në sheher kjo budollat të këshyrë me na ble krejt ma hollën në katën. Ne që ato pore dy banesat e rruga B. Në Prishtini blenë edhe shetë qalëm. Së përta shetë shtrejt, 50.000 euro me e pendur, 50.000 euro të pres tek të erë në fotjovës. A pidi? Tash? Ti e din. Ha? Po, thëmë. Më ka bo që këthu, pa prej, e të një me bo me lëmë, me këta po mi grishë. Qëre, bax? Ju. A si? Ju. Ju, bax. Nuk ka si. U bo. Se s'ka pos problem, po se si në. Pak mi lere, s'piti e që e dhe nga kallë zëve. E kom, thash, mes vjen naj kujshi, kesha naj sanja, pëjtë e zëtë, ku me ditë shka, për mu njësoj është. Ja, që të rritë njëra, falim njërë shumë, ta ti mirë. Po i shumë e E ka lëfë shimir në laman! Magistrëm, dëkturëve dhe... E që që më më rënë, nësëm ke lënë me yuzër apet, ka hongër dreqe. Ha? Se të që më që të rëmë, që të më rënë menë. Mirë, ja bone! Se pasha zëtin shpirtin që taj e gruja atina ma patë prushë që që për shkënë të e gjelëzu. E, 50.000 falën, 50.000 që apëtë që e këshadhonë, a kur që e këshadhonë? Qka? Mja morë qatë shpija e kish mjetë qatë... A të thash i blenjë banesat e rruga be? E dollë më shërë, kaj dje e ato bo tërka shëri, bu dollë e më tërre ka katune. Mire, ti një në nërmina, vetë në një shumë qëro. Me qëro! Ane. Që? Oha, bëbë qëre që shko ka dollë bahti jam Facebook e marrë. Oj, qëtë! A ta përzo, a dalë të përvlej pjesë nëltit? Se të më qëtë një qëtë dukturi, për ndo... Ma, pëta bim! Ta këshynë më shësi, po hirën janë visi. Po jërpi janë zëmë! O, zëmë... O, dani mos afera, jo! Jo, ti vendasht të me qaj përë dhe dashka me po... Jemi një mërdresh! Që shie, pa ca moa, jemi! Po, që shie, jemi një, që kur je orë! O, pëca bim! E, mirë! Je buri fort! Që ti? Si jetë, që po që jeti! Shumë më gëzue, që jo! A, dresh! As po ka zërë kur po vjen, as kur po shkën! A, dresh! Undju, i ka govlot vet fanëllit edhe ai që shtë kur se dim kur vjen e kur shkën! E, pëca bim! Qështie? Mirë, mënjët. Aje mirë. Mirë, mënjët. Mirë, mënjët. Baca Martin, ajni mirë. Mirë, baca. Shëqja, fmit, shefi. A zëtën... Ata pëntër të në Zvicër. Mirë, mënjët, jena kretë. Biti vi, jena të këtjerin manikën, manikën, se kena bashkë mirë. Pëse që ako manikëja? Si taro, kërë në virusi, shala, ja. Jo, a zëtën, nuk... Hajt, adet ashtë të patë të bo një, shë e këtë punë. Shë e këtë punë. Edhe unë e ku pas këtë temën po miru drehtu. Menira, ahini boca, ahini krejt, ahini mira. Boca nuk u hi type, ku? Shkëla? Ahini mira, ahini krejt. Hë, mirë type, baca Martin. Fmija, shush janë. Fmija që të në qenefë në zëmë, të mësu, po. Po, për se një au pe kanë të shpi, janë një au në shkull. Kër pe kanë shpi, po hi në zumbi. Të bitë qështë e mërë, bërë. Tej, kri mirë, bu. Një me për zotët. Po, bu. Shëshë, mërë. Ehe, bu. Baca Martin që shepin kofën. Qështo? Tomën. A di që ku e konë herën e mëromë, vishë milionin e këna pasë. Këshyre së tashtë, këshyre, këshyre. Tanë ti e këka hi, home printi, 5 kulli, mës për të mu s'kulli, mës ki nevoj për vitamina. O, baca Martin, qëka jeshe? Mere që tonë ku shkujnë Zhvicërë. 15 pika! Kjo është i pjostrije, mërë ku kine morë këta mërdreshë. Në ordën kësë, 5 kulli e ka pru! Gjithka kime ti? Ka VBX edhe në Kosova? Hë, peskëllë e ka pru! Një me për zotët. Hë, pasha zotët. Zotët s'ka ma t'një, e, bravo dhe kofte. Zotët e pasi mush, e pasi po... E, pirolla, e, u luje, veca bib luje. A zotët e betha dreshit je, po t'kallëzaj. A, ma zhe vërgjil, ma zhinc.
Edhe t'njera ka në tjetë ma në aksë në kohë, zëtë për shka? Macabib, a? Macabib. Hau, falj, falj, shmi. Kam shef, ja, kam shef, ade, dy fjallë mi folë me ty në katër sy, kam shef vish me ty mëse. Pa një që kotër të këmë edhe ti? Pa, të shumë të ty, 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 Macabib? Jo, vetë kur, të të bëm budol në i tonë. Ure, Macabib? Qa s'pion gaj? Po kam shef vish me ty, adi dy fjallë, në katër sy, kjo e rëbi huji. Pa, për qa, po thu katër sy, qa s'ju këshyre? Në shkëm, si më këm, kërës, kërës, dhe këmë të tërë. Unë këm shfar do gërvuje, kërë këmë po që jetën me tonë. Shka të felsh me mu, zinë që veqën e tjena, ajo këtu, po sënë. Macabib, kjo e rëbë, Macabib, kjo e rëbë huji, falit dreshi, zërë për jashtë, atë kam vla, du me fol vishë me ty. Soj grua dreshë, se unë e kum që jetë me të mirë, keqë, shë me bo tash? Gëmë, ne e mirë se ju, kjo unë që një gjithë, më se pështimu për lo, tash, po katastrofë. Aaaa, nëjnë mërë, katastrofë. Shka nëjnë? Macabib, aja niset me livdu gruna. Po jo me livdu, po qaj e shka o bac. Po juve e shka... Ajo, mi mi e shive të baca martin, aja jetë ja ke po. Po juve shive, nga mune di që juve, pa di hova këtu me metnet, me ta kom ndurë që juve nuk ju prështotën. Qithë herë, kini qef, mi a mojtë edhe pak manash, i kini kusët, unë e pedi, po fërsh lirë, si më konu në vetë, si kjo, të përso. O, zuj, ma një kësë t'i njënë me bëjtë, pa lejët e ti morën që shtë cënë, ta një vijë këti noti, flërë. Qërë, kjo shef për nuk shef, njën për nuk njën, kërë o fjolla blazën latë. Mëj me fëllë. Lirisht fëllë, si më konu tre vetë të këtu. Macabib, ngëm. Ti e dinë se, sëherë ki pasë nevoj, sëherë i kanë ngushtë, bisa dhe s'ke ngushtë hishë, t'kam shu pare. A unë qështu? Po, qështu janisë si këtë. Ja, se t'i janisë dhije që ka me t'lybë diçka. Ajë. Macabib. Foj, foj. Vishë t'uj, a më të rrëna e fjallë, a se më të rrëna e fjallë t'i kejshë t'ashtë t'i shka thashë? Jo, nuk jetë të rrëna. A t'i kam shu pare, t'i ke marrë u shpinë qëto? Po, bo. A t'i kam shkullu fëmit, e t'i kam martu kejt e dosmet, ka 20.000 franga dosmet e djemve, e qiko? Ka lohi e kam ke lobi në atë vend dosmet. Pubë! A t'a kam përmen në i herë, Macabib? 100 herë. Pubre, ma shenë nga, shë për të thamë. Me, a përdo me t'kallëzë drejtë, a thome s'kallëzë drejtë. Për që ma ke përmen, për t'kallëzë drejtë, bëthën ma ke lorë. A din ma ke tirë. E t'a të shami ke dhonë me helmi ke bon, po, s'kom ku të qaj. 100 herë t'kom thonë për ty e kom jo për veti. Kur ta bëjsh një të mirë gjuje në deti, më se përmenë se t'hupë, më si hupë mirë se për më dhimësh. Macabib, po, a mune është përbër be, në qitë stru, jo djekë shëta me gjithë gru, se e kam nënë vetën tjeshtë e t'kam shumë pare ty që tonë Kosovë me të mështë. O, është ke vëgjisht atë shtekere, o djekë shtekejt, po, o. A o shështu, Macabib? Qa shto, po më si përmenë atë i gjollë, Ma se nuk banë, pi vukë krejt. Edhe një pyqe, s'pë të përmeni, edhe një pyqe, për të më të më të më të më të më A të më lypë nëjë herë nëjë sen jetë tonë? Jo, s'ke lypë se s'ke pas një vujë, shu që që i ke pas. Ti nuk ke lypë, po ke qumë. Ta harëve. Macabib! Nuk ta hupi njëre, në gjollë. Ani, Macabib! Ha? A të më ngushtu nëjë herë për nëjë sen, sa kene e qëtot e ke rrujt shpinë? Ja, nuk më ke ngushtu, dhe shtu mi përmen, shtu senë, për t'kallë dojnë drejtë që herë, më ke më ngushtu. Po, shakë, shumë, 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 Po. Mos e s'kam lypë gjo kur? Mos koj. Mos nuk kine vëj mu mosi, mos e mos që nëse. Mos e kur s'kam pru punën për ku gjo kesh? A pitan të vitamine? E t'kam një mu ton jetën. Shtash? Ha, qëra pishe? Ja, ja, ka dollë. Qëra? Ka dollë me së gotë. Pasa bim. Dumë të porët. Pasa bim. Me së gotë. Shtash ti? Ha! Ue boc. Ah, ljubi unë që t'kam. Am ki vlo? Pu? Am del? Pu, e që shu flo kam del mas ti e. A jenë gjenje me bo për mu? Shka kështë po për vete? Burë kështë shku, 30 djetë kështë në nëshkru. Ska në dërë temë. Jo mërë së lazëm kur për Martinin e mërë... A di pëse shkajnë burë? He? Se e di që familja në këmjesin kje se ti mi mana pe. Që ashtu? Jo mërë për Martinin nuk të adje punë nështu. E pa të se bim. Ha? Mo se t'kam ngushtu kur, s'kam lyp gjo kur, shtash du më t'lyp. Shka mërë? Mu ka ngushtu punë, në pash punësi, ja sa do kur me mba njerë, një 2000 euro me mi gjetë, ti kthej, se të thonë me mi falë, Macabib, e di se i kinë shpi, ti kthej, mi me gjetë një 2000 euro. Kjo? I gora me bëk, i bëkër fërët i ka qëto kjo. Qëta që shafërët i, qëta shafërët. E, mërë martin, mërë martin. E, Macabib, Macabib. Qysh bërë të dy mjerët, a mu më gjithë me bëfërë me mua.
A? Dhe dhe pe, di se sen kur gjo për ty. Po ju, po qëpare për sen, normal që sen kur gjo. Ti, ti me ronë dhe rezi për 2.000 euro, po, a, di më kush jetë ti? A, a, di më e sonjërën e kështë liru. Qështë në është? A, di më e sonjërën e kështë që në diti, ja ke po sërprizë. Po, po, shështë zërë. A, di më e sonjërën i ke lonë për të smutë. Qështë në, qështë në? Shpi, ato, këto. Qështë në? A, i fërë në mu? Këtu, unë të unë në këshijën. Dhe unë e di që një të doshë më me lonë ti, po kështë edin. Ja, ja. Ja, më të më zgërdhij, ka doli herë. Ju kalzova se më nike nuk u bash mirë. Osh pak pa shef. Da ki, i kemë se zafrë. E kam shu... Po të isholla, sa hatë e ma porsh në ushet. Ani, të rritë një ani, më isholla gjithë mund. E kam shu në Shkop, në dispanzerëm. Ku, diskotek? Qy, shumara Shkop, mo bat. Mo bat. Mo bat sa monin të kam. Qy, shumara qëhet gruja në kleshnit në diskotek. Me të përdi, mërë që aty të prekin holki. Kërkush mërë mësë të prek, kamarire të prek. E ke po mërë spas në takom që tu po pëta improvizoj. Që? E ke po mërë me një nëndur e mund në tonë, ka shkën të erë me qëtërën këshyrë vuhën, e kërda i kush e se po. Gjiftin, dhe shë në përbëllë të uja e mund. Më shkesha, Baca Martin, se va lorin. Nuk po për me kjeshtu pas ke lujt. O, Baca Martin, pësa atje në diskoteka të në shkup në gëmbre më sëzgërdhi, a si kanë mshelë që peqanë se këtu të nazarë që i kanë mshelë. Martin, t'lut na më sëzgërdhi. Kush për gënaj ke? Më sëzgërdhi se që është jo serioze. Nej. Qysh me vishë nga qisa ka qenë diskoteka, një kështë fundën për thotë, asë fundës për vetë ka gruja ti. Ma Martin se vatë me kurite fisin. Për të bim, të hangë drejë shikojën ty edhe minires. Bashk me ty. Për të bim, ajtë më gushëm të thonë. Ha? E kam anike në smutë. Dhët me bojnë... Për që shku smutë diskotekë? Po jo, të hangë drejë shikë diskotekë në kryjë të hangërët. Ku shku? E kam shu në spital privat në Shkup në dispanzer se kam e boj intervenimin më nikja. E kam orë me t'i lyp 2.000 euro se kam e shqit në operacije njesër. Ju pësë të desh, pësë të desh. Ju pësë të sanë që do. A je veç vjam qa ko bëllë? Ju pësë. Po qysh bre e ke qu bre në spital mi e kë vjam pitu që kam po bëndi hove e ki. Po qysh bre nuk e ke nuk ka për mua. Ja po këtë me bo si temëna, po këto zoti bre ka folë që shto filis kërë. Pa t'i hove e ti! Po e pësa bim? Punan ma shumë vetë bohët i hek e t'vjome. Fulgjër si të pak! E me mshiligojnë ti... A peshet për jashtat në në dreshit? Fulje me vla temen e kam halt madho në këto! E kam grunë smut, kam morë me t'i blip 2.000 euro... Një me shuj fisnike! Vite! Qa shumë, bërtiti grunë! Kine kujem? Nga! Pësa bim? A për me eb 2.000 euro... Për doktorija jem t'i lujë për shëshit sru ju djekëshën ta me gjithë gru. Në koshat t'a rajnë i fjallë. Uhtë t'u djekët, manikja në t'i shëkën, spital jora be. Se që tri herë në the ju djekësh u djekësh. Për shkoj, qëre, habib, vish për daldi. Vish të kysh, ka për të që. Se kom i ju për ju, vish për do harë që kom e përësit. Ja, ja, që të pore. E shlynë kënërën me minirën në të sontit. Më të bim. Ue, më të bim. Ha. Mos, aj, më do këse i bërtit e grus. Jo, dhe. Ja, po vim në reflona të natës të pari. Ja, më zëmë. Shush pësar, po vim, po më kvej në otë. Ja, të më në shumë, që te e sa otë i konë, dhe shtik lorë t'i ku ka pasmon. Më të bim. Si. Ue, më të bim. I vikota se pe lyp, pisja. Vrave, që shto? Edhe moa e shtu zgu zëmë hi. Ja, bona me bi. Ha? Që? Po së përninë? Ha, beba, një dhe që atë thash, maherët, që të kalëzëve... Po, qka? Pa, anë. Po, qa ashtu? Shko, ollu, ollu! Po, po. Ollu, Baca Martin kofën që shketu e piti? Ja, Baca, ja, të rritë... E, anë, dhe që ndash? O, beba, të pi, duhonin e kanë gjithi, ka thonë një ki me pi, e pe petron të një pengon të shkollë. Për shtarë, më më tonë, gremi dhe më shletë atë. 2.000 euro e në pashmëndësimi me dhonë? Po më qërdi që qërë që po ki sabër e po ki po kish. Gru, unë e smu, po më nësë halal të kërë. Një më të i, fërë të i. Daj mje koni, fërë. A po mi gjonë 2.000 euro, as po mi gjonë.
Bazabib, apo me gjanë dy me erë, aspo me gjanë, se e di se i ki pare që të njëpi ki. Ate që i këta shkodimi, grus me pruni, ami. Ta ka pruni grus lesh, ka vëve, të të denë. Hajde, minire. Ja se do e kumë. Ja, ja, do, dohet. A, apo, a, po. Hajde, minire, hajde. Na paskan bon si hire, paska gjithë një grus lesh nër pranë. Bazabib, 20 herë të thash, për dy me ojra, apo me e, paspo me e, vishta di. O, shuligon, tot mi lajt. Vahëmër. O, lek mi ga mash, po. Bazabib, o, Bazabib, qërëm sa e kërë të folesh me mu, li e grun. Ajë të mi... Qërë e nërmjet dësënve. Ajë të mi dhënë dy me ojra, që të mi dhënë, se e di se i ti në shpi pasha që të struj. U t'ja kështë të. Bon beqe, se s'ki 2.000 euro në shpetën e jetë, Bazabib. Në gjara, që këfis një kemë, që të dorë. Bazabib, le grunë të hëngër drejsh i grunë. Bon beqe, se ki pare për shpetën e. A, më tonë në njëra, be! Be, po të bëjë në thmi, që nuk kam. Që me posë të kësha dhonë. Përshia të rasëjën e besë që ta është e mdejtë. E zëtë me... Po, kom, kom. Ja, Bazabib, falimin e shumë. E dhatë, lëpën e kina bleje, rasëjë e sëmë bërë ka spisat kuqë. Në shëllëk në kina sëmë të përdorë. Ajte shëtare tare. Po do dhe i shëngurë? Bërmirja bone, ljapirë. 40 herë u djekshin struj, u djekshin reflektor, u djekshin aty, u djek t'gmon e vetë. Nisa ju ka djek, u djek t'gruja, nëm të qëkë. Gjënë gjëna benon? Je benon, jeqë mësë të të gjëna i mështë dhe që të jedhe në hefsh për një sen zbot. Osh, zëtët, qysh, a për një mes ki pore, që i bon e fmit be? Ta për të që i bon a fmin e mi be, fmin e ti i në ubo. Pes, fëtë mi copa, i kom shpirë të najtë. A i të një? Pes, fëtë mi eva, i kom nërë të pi, të veni ku flemë në të krevetë. Uhu, anaj, për një që dira, o këtia për ka një. Ko, shëmë në shirë. O, ko, mirë. Oj, selvete, i vetra, jeve mirë se i erë dhe se si e konë. Një të gjitha, që e mirë, këtër, a je mirë. A je mirë? Që e na mirë. Atë voni vetëri, betimi, burimi, shajipi, në vëgëllë që zhe kina. Valoj mas mirë. O, hajde, o, lë mirë se i erë dhe, që të që të ollu, shtyjo. Anim. A për, shtyjo. Shtyjo. Aj, që. Moni diston, sa të shumë? Qëshemi ka tërës? Mirë, mirë. A e mirë a i baldesë? Mirë, vala, mirë, falimin dirit. Jo, a e një mirë? Mirë, në më shkajnë jo. Mirë, mirë, krejtë. Mirë, mirë, në më shkajnë jo, sirë. Mirë jo, mirë, mirë, mirë. Ju shkajnë, a e një mirë. Qësha të vënë i biti, një afrimi, hamdia, shajipin e vërë të të qëtjene. Shlirëm, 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 se mirë mutër. Atë voni, ata krejtë, se të vete shajipi vëgën a urim. Mirë, mirë, po, vala, masala. I zeti që shë? Mirë edhe i zeti. Apo njën ma mira e që ashtë? Ty be aj që ashtë shordanë, si zakonisht. Na ja para atë bremi atë bremi. Që ti për zivozin. Mirë, mirë. Me veshë e ka punë tja për pjoshë. Vala që ashtë të sponinë. Komën e shtë ti një ngipë se si shëpëtak. Vishme një omë të shkutë. Po, po. Ani. Drejqërimit. Ani. A janë drejqës i nëzërët. Po dhe ata. Selveta e konë të nona heq. Qysh janë? Se besa shkutë djekë janë këtë me bobë. Ka ma halli për të të që në ditë që në konë. Kafën që shepine? Jo, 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 nuk du kafe, jo. Ja ka një për t'apim? Jo, jo. Një për t'apim ka një. Këde? Jo, valaj se s'kom koshëm. Një për t'apim ka një, për t'knoqëm. Pi kafen, tek të e në atë bëtë qoj, po pi me dhe qaj, po të knoqëm, sante. Po, ma si se pas këti burin të shpijet për 20 qyqen, edhe që dhe që sunis me shku të dvetë. Jo, jo! E nuk jo të vetë në tyshë. Jo, nuk muj me buqë, jo. Nuk muj me buqë, nuk muj me ndru venin, jo. Nuk e zënë gjumi për të ndrë një stokon. A një mërë rrimë që të këte në në sëba. Vala jo, se një ka zu si drejtë. Të na nuk nëllët drejtë, struja. Ha, po, nuk ka shile mutën.
E thash, kush për pos zhbi, bëtë më në më një mën, jo kështë më më një mu, diqka. Oj, Selvi. Po? Ngëm. Nuk ka problem që ki nevoj me orë ka shpia me të një mu, vi me shpros, nëjë sen me narku, te këtë e në të rëthos, ti qoj, pa problem si koli. Bile edhe ty me hypë në të të boj këdush, më stani të Jo, jo. Për tjetër sen një marrë. Për qka i selvetoj, mutra, më bona i sen e s'ku morë veshë në ljo. Jo, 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 mutra, në se ti e pare, a në veshina shumë tjeta. U, jo, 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 mirë, rahat, është nana, po, adin, po më vy një 20 copa, se një 80 i kena, e tash po më vy një 20 copa, e tash, Në orë të ju, nëse nga gjeni bërgjë. Qusë, po mëre, qusë. Se? Me shku. Më shkë mërë një zëtë për vërë për vi. Jo, vë, jo. Se këta kanë me që qëtë. Vë, se lëve të më të ki. Jo, vë. A për të zënja, pa zënja qërumë me qështë. O, pulla, për në qesin edhe neve, vë. Po? Po, ne po du, pare, kesh. A ki? Po, një zëtë copa. Po, një zëtë eroj një meta? Jo, po me e pja ti, se ne me lozëm. Ani ti ne me lozëm, ujti. Jo, me 20 euro qa po më vynën, me këta ata fshi b***n, po ma shumë, unë e t'i dypi 20.000. Shapa? Abdon, abdon. Spelloj bëthën? Më shka me shpit. Më shka me shka me shka. Ojke. U këtat nona. U një nona jemë. U allohë, t'is një ke për t'ja përshemë. Oj, Selvet, po qka i më të ranglatis nëse s'po më të borën vesh? 20.000 euro, o dëndri bidë po më vynë, a më nëshë me mi gjithë po dë vete. 20.000 euro, mi gjithë. A po që ditës? Shuj se i hupi firme, vesh një minutë, se qëta shë e asë? Qashtë, këtheu, këtheu, 20.000 po të vynë. A, cële? Nona, tha. A, ju, nona, o, zë që a jetëm janë njëllë, nona, që 300 erë, nona. Nona mirë, së në gjë. Nona mirë, po 20.000 euro. Qatë të kryshme ma kry. 20.000 euro po t'i lypë. Jelë në këmë vynë, në këmë vynë. Jo, jo, ty, këso i vynë. 20.000 euro ty po t'i lypë. A din që ato 50.000 që i pote, nërkësi se ko kanë ngësh. Këmë gëmë. Po. Oj, mi ka ti, Selvi. Qëre boci, nga Selvi isha për të thëmë. E bënë, që to, i do një nëtë sotit me muqës jepë, në qëre një mirja, ja lypa 20.000 si patë, në shliru. Bënë, që ku në të falëtë? A, pa, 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 pa. A, no, no, no. A, hapim, hapim. Se që japë? Që që tashti? E që ka u bo? E me posë në vend, kisha shliru. Me, se shlirose shë ngëj. Ti, po. Në posë të kësha rëmë, hajtë botë një të remirë, se lëmë një ati pa verë. Po, hajtë bre, a po më shliran, a s'po më shliran? Po, më mujtë e shliraj vetë, në flokë, kam dujtë. Po, në zëllë. Ndi, e blësh, hajtë veç pak. Veç pak, se po më thyrë. Do harësht, unë e presë, dhe të me bëne, hajtë. Se veç për do harësht, fyli me ta. Veç pak, më shosë, se po më thyrë me një rukë. Ani. Ka jepëshë brezor, i urrashe në ftyrë. Këtë më rotë ligë. A, pesho. E markej nëllë të mushtëri, i thash kujtan që jam të nëjtë kom kërëqë. Mëse zgatë që shtatë Simoni, po ja jepë 20.000. Që atë 50.000 evra nër pepete dhe ma gjumi që më kalëzohet me maherët, shkën i nërë 20.000 donë, rak, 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 o, pesho, që atë nëllë që e kom, do, atë vidirë janë nëtë sotit me kishës ja jepë. Ako e këmë do me në dy një banesën një fajtë? E, për, me 30.000 dojmë, dy qysh se ti këthënë, se lëveti me që me thonja lypa minirës si patë 20.000 evra. Qu? Oj, Selvi. Po, a po shove heqë? Paj, po, po. Ty që ata minirja. Shoshtaj. I dhe, kja o minë. A i sështë mirë korë me t'kallëzu si të... Qo, këtë dinë? Se shimë në rrashtë njëtë.
Vërzi vëzin, dhe ta i ka nërë dhesht. Qëre? Që tu i ki lash një e tash në dash të shku, ose kala ka dalë ki kiva, tu e lokë të një, tu e lokë të një. Kali në tërë. Që ti vërzi vëzin? Po? Po? Qa të dredhën durët? A të dhem të nga? Jam gëzim që ma prunë një zëti, me mujtë mjë shqirë. Qa? A di? Po? Shujësëm, ashtë edhe o në kojë. Jo e disa që më limon veç të vala, që ta e irda. Po, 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 ta shë mirë për që si punjen. A të këthim në i canë, ta shë me hongë. Jo, jo, s'kom ku. Mos me e të hamonë. Anë, më të përë. Ani, promi. Që është duhë, ta shë rrinë, të nejë të kakëm, a? Po quna. Ani, ani, po orë ti më rrëmë. Jo, jo, se. Po, po. Hajtë këta u shëtu ti me gjabit, se pas ke kryjt e lakë. Tu, edhe se u lova, se po më rrëk primoja. Jo, mirë po duke. Oj, saj se po e pëdallë për cilin të në vjetin në të të qërë. Hajtë, të që për hajtë. Hajtë, mu të në vjetin që të në vjetin. Të smet, e tëgë, e kalem shmirë, e të falja, bërzivëzit, e krejtve. Shtin ishte njëse po të shenë a jërë. Hajtë, oj, Silvi, vëqë edhe një vjetin e më të bërë para se me shku. Po prit, nga. A mu në di pahiri helbete? Më s'kerë, pëti që i gëzim, a mu më kajtë nëmë. O, që ta të? Nga, kur mund mi këthenë, më s'pëdip helbete pahiri? Ata i do, të në i di. Kur të din zoti që i komu mi prua në ti bi? Kur të mi bjen zoti, o ne, kësmet, drejtë të shala. A shmi, a ka dalë. Hajtë se po shkojnë, hajtë, ditë në mirë se mundu ma. Hajtë, të më pipirë. Qa fidre se dhe me na i fi mobilje, të një dhe 3.000 euro mobilje me dhe. Hoj, fisnike. Qa po këtën si dreq, herpik ti ka uqin atë ka uqë. Bëllë mirë bodë që ja jepe si lëvitit. O, zët, o, zët, apë dhe të shajë me dollë me thonë minirja, me të rajevja ka gjithë 20.000 euro. Pa, në që të përmurë. Qa kia hapim? O, hina në gjuna. Me kënej! O, hina në gjuna me Martinin 2.000 lupi për të smutë. Me Martinin gjuna! Se edhe është më shkun me rrujti 50.000 cëpa. Jo, 20.000. 50.000 ke posë në RTP. A pu, ha? Pë. Pë. A pe gjusat ke. Mëse kina i partë ndjenje në ajsen, mësë pëtë vjenë. Që në të gjusat? Që në të gjusat? Zerët i të vërnu me mu për dinë, pa ka shumë shka për më... Telepatia, shëtojnë. E kom një fëndinje shumë të kjeqë që hajre bo zëtë. Hajri shola. Nuk bën vaki që ashtojnë, bo vaki. Nuk kajtë nuk në mu edhe ty kësa herë. Se shka ndinje, bë që apë që e shpirës të zanë s'ko? Nuk po muj mu gutë, para se me bo vaki, me të thonë, të në një thojnë, biba, falë të vërë. Një, bradë, pun për dhe që shola. Sa rëndë, së harrën i shola se e këgjë e kohë, a din që i harrën? Jo, bëse, a? A? Për kërë kohë një vëgjil dhe që të pata kalëzu, i patro që nga shperjetit më kry. Po? E pat lonë me qatë pasuj, se a i përsoj shmarduaj me bërzivëzën e ferizojit, e i ka ro që nga kaftyrit më kry, e ka lonë me behone tash harrën. Për shambull, sëtë të diqka, në të plemë tënë, nesër harrën, amas një sahote, që ato më ka kopë si pak si gojle, për jemë për se ja kujtën e i bërzivëzi vetë, se së harrën. Qështë të t'hite këqyri që a bo një batia në Facebook? Kastën të Instagram. Vesh në topo refis, Nike. Pa qa me bo? Ha, ha, dhe dhau! Koko! Ha, dhe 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 shka ordin! Ha, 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 dhe dhe! Ha, ha, dhe, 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 Mirë, bo, mirë, mirë, për mara, ku që të më të rajot? E, ti që tu? Qashtu? Unë që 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 i venin të sa dihet? A, hëri! A, më së të ka... A, bëgjau! Pa që që në e bojë? E pas këndë rrus taj lingin pak e se në vene për përparën. Po, po, petë këmi ishat. Ha! Si për të kujnë shumë. Shur! Shka shur!
Jo, jo. Ja, ja. Po thojna. Jam shur, ja, ja. Ja, ja. Ja, për zhima, sa e mirë. A, mirë, no, mirë. Shqyqyrë, o, paska zonë, paska përparu, ponin, ponin. Po një, ma mirë. O, na ketë mirë. Kaj? Shnash. Mirë, ba. Ketë, ketë numër halone. Shnetë, po shnetë, shnetë. Që sa dronë i fitimi, u këshini, sa i pi vogel, që sa... Ti sa që shene, a i mi mjetë? Vete, vete, ma, ma, tita, tita, vete edhe ti, pra ta ke. Që sa tash, ngam. I sa që shene, a dvoni vetëni, ahmeti, betimi, burimi, nuha, nasere, sa i pi në vogel që kene? Mirë këpëshe, që që, mirë. Ti mirë. Oj, kishni. Oj, Maldesk! A po të hanë bimë akurën? Në njërë, në që të njërë, që të leta. U bërë bajat, kjo partërë, nda kërëje. O, kjo u kunë të leta, bitilë, sa të kujë. A nuk i rrujt e vetlat, ta? Ja? Vetlat, pak! Po, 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 po. Jo, jo! A të shpepin i mrena? No, nuk i da të pi i mrena! A, nuk kena të pi mrena, të kena ka zhu! A, hani, hani, jo, jo! Qa ashtu? Jo, jo, hani! A mos, a mos, mos të më kriru në e sen? A, jo, mo! Jo, me të vëm! Jo, valohi, valohi! Po, valohi, për kanë të zhep me mujt, me të përzon për këtu ujt. A, a mos, mos për jo pëngoj në e sen? Jo, jo, me qa ti! Jo, me shpirë si në shpiton i zet! Jo, me ti, me da pëngu, që farë pëngu me? E kam bon me bërë! Ha! Me di që jo, më kini ronë dhe shka, se o shkeli mo këtë prangë! Inshallah! Po ja, kë sa qenja durot, pa leqa s'ky pa ordh, po... O, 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 dzeks! A nuk po munësh, a ta prëvoj mës po muj më ta përthaku, në punë, po... Bli, ha, bli, ha, bli! Ja, bitë se si pas ka zgjidh këthiza këti. Koda, bli, bli. Po jo shonë se jemi pak nërvët, a që dispënaj pak? Hajtë, bo! Hajtë, bo! A që më zhode hajore? Po, bo! Nështë asë morë? Jo, bo, që që shki morë, jo. Ti edhe morë ja largjën me kilometrë. Nështë asë morë, ishë pak mjo këthë pak dispënimi. Po, ti edhe morë ja pëthëm. Sa këtu e në Amsterdam jeni largë? Ja, në Notre Dame. Kremi e për Notre Dame. Po, e ka shkru Nietzsche. Ja, jam, mëse së morë, se të jam së në shpitame. Me jo kanë zaj, në Barcelet, mish me kish. Shnetë, po shnetë, shnetë. O, Bim, qënën. Bim, qënën. Qe o, bo? Bim, qërë përës. O, Bim, qërë hundin, ma hangë shmuzi. Duh, ta hongë shanunën, ka ka... A më s'ku më kini ronë? Ju... E s'ku keshni? A, s'ke për të humoristike. Kjo ma shumë ke më të bo nirvëzu, po se... A, me, a gjok a zënë i Barcelet, vish me kesh? A, Bim! O, i keshë e li, foli me pak se nëj kojti nuk... Nuk nin, vadihova foli. A, halo me qëtë vesh, a? Po thëm... A nuk për... s'pe bënë për atë që në t'ka ku përdje? Vesh t'i Barcelet, për mjë është t'i me kesh! Hajdu! Bim, futja, futja! Me të zërgunën, me kopë gunën, më thonë, më ka shu bobe me ble... A marë... A munësh? Kona i këtë, tani kjo vëqë me kemë... A për të kona, që i për këtë avë... Valdes! A valdes! A munësh me kopë gunën, më thonë, më ka shu bobe me ble... A munësh? Mama, mama, i kaka, tita, kaka, më që më me më në dole... O, se, Izet! O, Izet! Lejtë të sana i lejtë, Izet, se nuk janë, nuk kanë hije, i ki bërë të vjerë, e jetë t'i lifë, sa. Po, thamë. Fmija mi bërë e morë, me t'i. Lëmë, fmija mirë, kre. Bëdimi ka fitu në Amerikë. Bëdimi ka fitu në Amerikë. Mirë, mirë. Vetë, mirë. Në është asë morë, se tu jam së në shpiteme. O, krejtë që në arët kanë zumë që je, po. Së në shpiteme, apo në bjenë dishka me pi, dishka. A, po, që shë pinë kofën? Se të vetë më herë të spëdu, për spënin zare. A, po, kofën të shëpin. Dhe të jemi dhe ja. Qushka? Jo, jo, se jam fmi janë zumë. Dilja është ma shpije, që tu edhe...
O, me pi, po të thonë, qka po tënë me pi? Me pi mudhi, pra, jo, jo, mudhi. Jo, jo, me pi. Me pi, shumë. Ka pi bëlla barë, me pi. Po, qka po tënë me pi, oj, zë. Mos bërtet, marë, se mos bërtet, se... Po, bibi, po mdoket, nuk jem mirë pi veshëm, se s'ko shko një kontrolu, po. Mirë jem, që se pi në kofën? Ja, ja, mos ngët, në kofën e herës po du, po po du, bibi, ngëm, se kina arsuje me festu. Ha, E, bina t'pim dhe shka, bina pire t'bullë, ha? Po, po festojnë bashk, bashk, po te... ju kam sënë familje, po, kam po. Shef gzimin me do me ju, biba. Aha, vazhku, po shërë më do që jo, shpitun dhe më tonë. Gzimin tonë shpitun, pedona. Po të me festu. Bravo, se vetë. O, zë, o, zëc, zëci. Jo, zëf, jo, i zëf. O, zëf, jo, i tonë tek, i trevlozën jënë që kanë orë të na. Jo, i zëf e kanë orë, dita dhe i zëf. Po dhe, o du ka vetë kuqe. Shpitoni duhet me bozja fetë, për gzimin që kini. Jo të na! Unë kam qef bashkë, a i në bozja. Po. Unë kam qef bashkë, bine të pindjë shka. Po, në unë më kupe. A në dhe hajtë të shpia ju të na vina, edhe na qetë me pi. Tere të pshurëm, kena me pi besëm për taj opi. Po. Je bashk me festusën. Bashk mu pshurë smujmë se s'na nëzën veceja. Po bashk dhe po thëmë shpetone festujna. Je bashk. Për parujna. Po të s'pavlen. Shka më nëshbre me duru. Po nuk pëllaran me orë, oj zë. Jo më në kalu me kje, a petash, prit në unë një akosha. Po nuk po mujna me që kryt për ti e në unë një akosha. Oj, ti mi ka tesh. Falë dhëndër. O nuk më ki ti mu dhëndër, për më ki burë të mutë. Nese dhe, po, për që s'ke i bjenë. Dhëndër i shpijës të nona, më së zgatë. Qysh mund për mirë zhvesht u shpija me ta bra, për të... Po, rënë, rëllë pullëm, rëllë. Po, rëllë, rëllë, rëllë. Shumë a luj ka gjinohin kjo, a tukën ta gjekat hitë, a? Jo, jo. Jo, nuk e pi brena. Se po bëhë të lukë tu. Po, shtimin gje. Bina përse të pim, qumbre, bina të hajsh. Qumbre, se ku ka ty përsti, ku ka koli e ti. Pim, qufis nike. Kena gzim. Hajde, përkaj, qka? A, kini bosti dhe shajipin e vogële? Jo, përdo me pim, pim, bullet, den, shamponi, bashk, bashk, që? O, pas ka lujt ketë. O, i zet, zeti, o zeti. Dyka dhejt, i zet. Dyka dhejt, kuqe, gëm, nuk asir. Shampon nuk ban me pi se shko ban. Shamponi, shamponi. O, nuk ban shamponi o mullohe ku ku për mu. Me shka lohnja e fisnike ju. Me do më zdas. Haj, ku për mu. Qit një edhe pak vire kjen, ka ma në boni. Oj, minire. Minire. Oj, minire. A po të habim akore. A, ma nga shme dit me kje tjesh me qita. Ja, ja, oj, minire. Minire. A po nga, tjok, oj, minire. Burën e pas e ka të nërë. Shta bëj ka tuk u tuk. Kërëshuar nuk e dhe shkohë shamponja. As me dhe shkohë shamponja. Shamponja ti gjollë për pora ka pos ku priva 2 kile. Ja, ja, shamponja. Ruja, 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 se për derë dhe të peqen nga minotin. Mo e, s'ki piti kur. A, shamponja. Shka, për thonë. A, për dim ti. Bina të shka të pim, bina paske të pim. A jetë ka e grusë të unë avish del hajt me halk pin moria. Ja, o, bim. Kaka. Ta ka zënë, kena gëzim shpia jënë. Ajde për herë kalëzënë, kalëzënë amo, se gusha da i qite. Shka. Bina shka të dhe këtu, të në qëra. I zeti, i zetë budoha. Paska vjesh. Oj, selvetoj, mëtra jem për aj! O, zët, për aj, e gëzëf, shëtë japi, e sholla, mëre, zët, vesh për gëzëm, shkelu më ta. Amen. Mas më ta morë menja. Nishin mi, papa. Anja, anja, për hajrë. Oj, pa, është pali vresë dhe ty për hajrë. E sholla e gëzëm. Mësë konë të edhe të mija i zëtë. Për hajrë e mi ka tirë. Hajë më dirit. A të pësa? Se une hadë të jojë, mos hadë kur të une. Se jë shëllum lërgje jëni. Ta shka more kam le shpinë, shka e te e jam boku i shime t'hy. Shpinë mësusit, pa! Shpinë mësusit! Pa! La porat nërë.
A, ne, pas ka kort në një që kene në unës për zëtë. I zënë budolla, kështë? Jo, oj, ja, ti budoll, hi! Ja, ja, ti bëllimeqëm! Sa t'u po shpia, i zëtë? U, ishin mi, pas të pa. A, i pat kejtë pare? Mi, a, të të në dërë, tak, 50 mi i kam posën, shpe! 20 mi i ka shku i ka posën, kjo në bumë, ka shku, kjo shështë në në bumë, i ka morë, 20 mi euro, ja kam tha pare të ndërë, i zëtë budolla! Që ka tha 20.000 ka morë në bon kumë ti? Jo, vjetë i në bon. A jetë të punu me sen kumën, ja? Bim! Që s'po ka të zënë mi? O bim! O jo, jo! 20.000 ka më posë në shpe! Po? Nej! 20.000 kjo... Po vesë se lëveti 20.000 të naj ka morë, jë në bon! Ka dhe jë më vetra në bon! Të naj ka morë 20.000 evra, 2 kaletë! Ti po do të dy kalet, zet, zet. Po thotë në bank, pas ka hasë. Jo, jo, oj, Selvi. Se me orë mi marë të ti, unë e kuri këmë bashkë. Oj, Selvi, tita, kaka boqet, oj, kaka. Bac, ngëm. Oj, Selvat, më i kalëzën që të nga të fotë të fatë. Bac, më thonë gjenë, tës mi këthy kamerat edhe njëherë. Pronë. Që tu je orë vetë, të bëj benë shka dush. Je orë që tu kehi, si tu kojtë, si tu përqërovë. Thoa 20 cupa, unë kujtua... Na kujtu një janë 20 evra! E, ti, apo të kujtua së të lasht 20 evra. Thoa, bilin një në shmuven, pas një një temë, thoa, jo, jo, këtu janë me fshibë, jo, thonë, ma se kallo, më se lepe me kullë, se më bëllu të më kullë, zemra. E, tani i lype 20 mjerë, të i lasht. Jo, së mi ke dhanë. Oj, se lë vete i vetra e me sko, 4 saat që të qiki apë, din që tjepëm njerë 20 evra, tani i lype 20 mithe, jena nëzërt 80 mi i kim, veç edhe 20 mi për nga dhynë. Jeni nëzërt për pora, ju dhynë pora, shka pëthu jena nëzërt? Që të ka me pora, që ndë dhynë është gjëri. A për të kujtua, to e i se lëvi? Jo. Ja, ja, se kina të kujna pora bërgj, bëj, a do në shtu, rrë me moshë në bazë, nuk i kam kuj bërgj. Jo, a se thasht që njërej, edhim, se mos për ta zetë dherën e kush, kush. Tave, nuk ju kujtua, do që s'ka dy sahat që ka... Po dhe, po t'kom kalzu qyë nga kësoj. A, qyë nga kësoj, dhe ju keni gëzima? A, po! Po, flokën atullë! A, bep! E, vëllohë, isha Allah desë që tu, e më shlirën edhe mu bilek të atur si shëmë këtu. A, bep! Përsh! Hajde! Shpak! Shushma e lo, 20 mi, hej! A, bep, 20 mi, kjo i ka morë të na! Hajde se po shkujna. A, bep! Minire! A, bep! A, minire! Bitën e mirë, vim! Bitën e mirë! Ta shi në kushe, të një pak ma shpesh! Po, po! Hajde, për herë shpija, dili kaj herë! Po, dhe... Dhe, tok... Po, kësme... Kësnike... Oj, fisnik, që po shkuj në ndihë? Që, u thanë, Milipoj ish mirë, ju, që më budë vako me qune. Po, se, në në thanë, në në juhtë të spodes njerë, ish me dikë, jo, në qeter, kanë thonë ata, se, edhe virus, thanë, nuk kesh aqimëre? E, nuk kesh virus! Ko? Ku ku më kojë që njënë? A pa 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 pa. A më habi baraktore, he birë. A li të ke bodo, laule. Ma lujke bodo anja, gruja vetë. E, të si pulli nuk të kamionit, më nek, ma lujke gjënë. Na pu bëjshin me kështë parojnë. Jo bodo la ta hetë. Bodo alon që li pa. Kështë një ke që. Që se hini këfëri. Kini këmëri për të qa? Kuku. A? Kush? A dish nona ju ta? Dhe ti kjo është nështë, Habib, mësë më mërzit. Qu, Habib, qu se e pomja, 7 dit. A u bobre? A u nalë rrima? Habib, a përshkim pomja? Fret. Në të rrimi i botë. Ka jo ti me ru ma mi ruje bëthën tonë, që të ka mush me lesh, se... Mashallah... 50.000 euro me jep ndorë, për 50.000 të presë dhere e në vitëri, edhe i mujdit vitëri jatë. Oh, fa! Skor,
Po thot si mëni prene qëto, mëse s'gatni ma tje për desa të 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 rënë kostume. Zara, tje si pas kanë mshilë diskotekat. Ma, bat në diskotek me që grune, di më që ta prekin holti. Në plishni ta qëhet grue në diskotek. Ajo dhe tash edhe me si e trosh, tu hajnë të pa kukët. A je veç vjam qa ko bëll? Jo, bëse, a tu jek vjam pituqka. Edhe ma e shtu zgudza me hi, ja puna me bi. Bravo. A ka ta ka shku zotë të hysë të thëtë. Që, shë? Njëpër. E, me bërë. Starvash, kjo. Ta, ka të shka së problem. Po të kalëzaj të në 2-3 thasi që të shpim bile dhe ty me hip mi ta. Jo, po. Pecis një. O, në, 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 Se më t'i jasë gujam. Po, tu morë frim ka dhe. Nga muaj t'i argit. Në vend, kisha shpiru. Se shpiru se shëngëj. Habib. Sa ki? Ok. Se lëmë më një atime pa vesh. Nuk i të faptyre të tonë. I zetë që shene, a i një mirë? Vete, vete, no, ma, teta, teta. Vete edhe ti, pra ta ke. Kërë të i bata ta. Sa këtu e në Amsterdam jeni largë? Kërë të të të? Po të më fëtë. Qimë në të damë? Tëftë, thana që, të të damë. A bim, bim kope? Ja, falem në, bim, qërnënd. Ha? Qërnënd. Po haj, të më fërë. Ja, ja. Ej, no. Që së të shko mu për në përshë, për në qërë laminotin. Jam shën, me thit. Kaka! Na kolla! Halla kë! Që t'u pi qirë, ajtë! Po, kësme, kësnike, që pëshkujnë edhe na ndetë i syrë. Sa